Edi Rama priti derisa u hap dhe kutia e fundit me votat e 25 qershorit për të dalë nga Selia Rose së bashku me skuadrën e tij për të shpallur dhe festuar fitoren. Pasi ju bashkua dhe bashkëshortja e tij Linda, kryetari i Partisë Socialiste që ka fituar një mandat për të qeverisur i vetëm, ju drejtua sheshit Skënderbej ku e prisnin mbështetësit socialist. Edi Rama e cilësoi fitoren që i dhanë shqiptarët si përgjegjësi të madhe përpara së cilës ai thotë se duhet të rrinë të përulur, pasi ata votuan për Shqipërinë që duan. Në vend të një koalicioni të radhës mes partive që ndajnë tepsinë e pushtetit, shqiptarët kanë zgjedhur koalicionin ton drejt për drejt me ta. Jo që ne ta marrim atë tepsit vjetër të gjithë për vete, po për ta quar për skrap një herë e për gjithmonë. Fitoren Edi Rama e lexon si një votë që i është dhënë atij për të qenë përtej të majtës dhe të djathtas, ndaj ai e sheh si detyrim për të qenë dorë shtrirë përpara opozitës dy ngjyrshe, siç zgjodhi ta quaj, ndërsa nga opozita kërkoi që të punojnë së bashku të 4 vjeçar për integrimin e vendit. Ky besim i madh që më është dhënë dhe na është dhënë, më sjelli këtu sonte jo me grushtin e mbledhur, po me dorën e shtrirë ndaj opozitës dy ngjyrshe të 4 viteve të ardhshme. Rama u kujdes që ata që kishte përballë në këtë garë të mos i quaj kundërshtar për konkurrent, ndërsa një mesazh kishte edhe për kreun e Partisë Demokratike, që duket se i la kohë të marrë veten nga humbja për të bashkëpunuar për zbatimin e marrëveshjes së 18 majit. Do duhet pak kohë për të parë nëse fryma e marrëveshjes që shpëtoi zgjedhjet nuk është tretur bashkë me pritshmërinë e natyrshme të liderit opozitës për dalë fitues në këto zgjedhje. Dua ta rikonfirmoj dëshirën për ta pasur marrëveshjen politike të 18 majit, një busull orientuese të marrëdhënieve të qeverisë së re me opozitën e re. Dua ta falenderoj sot Lulzim Bashën për faktin se në 18 maj vuri Shqipërinë të parë. Pasi falenderoi ekipin e tij fitues për çdo qark dhe duke veçuar me emër të përveçëm Gramoz Ruçin, Edi Rama ju la vetëm pak orë kohë për të festuar dhe mbylli fjalimin e tij me një lajmërim për ta. Duhet lajmëroj nesër në ora 5 mëngjesit mbledhjen e shtabit.